kësaj herë do të ndalim tek Qamil Prizreni, tek Zadrimori. E ti, është kjo tablo akrilik në karton, ja ku e keni, është me motivet populore, në fakt kemi prezentuar disa herë të tila motive nga i njëti autor, vepra i përket vitit 2020, për masat i keni në ekranin tuaj dhe çmimi i saj fillestar është 500 euro. Një detaj shumë pritur, ju po shikoni tani këtë portret edhe të gjithë elementët e frizurës, të veshjes, të aksesorëve të saj, kolorin e buzëve. Tipikisht një zadrimor, apo jo Adi? Po, ne Qamilit i themi maestro, mjeshtër Qamili, i cili është një mjeshtër i akuarelit, dhe jo vetëm. Në përgjithësi, ai është shumë i koleksionuar dhe para dhe pas viteve 90, është një akuarel në akrilik i cili evidenton shumë karakteristikat, domethënë të veshjeve tona kombëtare. Kuptohet që ka lidhje me veshjet e veriut, ka detaj të jashtëzakonshëm jetona, pra nëse edhe kamera që po i afrohet po jep mjeshtrinë, domethënë të miniaturës që ka ky artist, sepse për te të përgjithshmes të këtij portreti, domethënë kaq monumental, pavarësisht që është në një format domethënë të vogël, ka të gjithë këto elementët që japin karakteristikat identitare domethënë të një zone të caktuar, po edhe në kuptimin antropologjik, sepse nuk kemi vetëm një vepër estetike, po kemi një vepër që flet me tonet forta antropologjike të femrës shqiptare, të zonjës shqiptare dhe të asaj jehone, domethënë o jahona, që lidhet me aspektin historik të Shqipërisë. Qamil Prizreni, në fakt me të tila akuarele kemi prezentuar në 6 kostumet të ndryshme, mos gaboj, gjatë sezonit të shkuar, dhe po ashtu ai ka rezultuar edhe i shqitur në programin tonë, është një autor që gjithmonë i rikthemi me shumë kënaqësi, dhe është një rast unikal të dashurmi që ju të bëni tuajën për një çmim të jetë modest, duhet thënë, këta akuarel me portretin e zadrimore së gdendur në të. Do të kishin komentuar e mbyllit? Është një kostum popullor i cili pa dyshim evidenton zonën, po mbi gjitha evidenton historinë e kombit tonë dhe kjo është shumë e rëndësishme.